بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله عز وجل لأفضرهم ذفالاً ذرهم بتم بريتين ديم ذفالك ركوهم dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush më të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është të rob dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, bekimet e Allahut azza wa jall qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përsëritën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Me lejen e Allahut azza wa jall, sonë të do të vazhdojmë me ligjëratën e radhës në komentimin e një ajeti koranor, ku Allahu Azza wa Jalla thot në të: "Audhu billahi s-samil alim min shaitanir rajim, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alayha al-qawlu fadammarnaha tadmira." Kur vjen koha që me shkatru një vend, i urdhërojmë me të mirë parinë atij vendit, mirë po ata vazhdojmë me krenëtsinë dhe mëkatet e tyre, e plotësohet vendimi i Zotit dhe Allahu Azza wa Jall i shkatërron ata deri në temele. Kjo është ajeti që kam përzgjedhur me folur në këtë ligjërat, që është një vazhdimësi aty në temave që po i trajtojmë kohë pas kohë për çështje edhe dukurinë negative, sa të për janë prezente në shoqëri, e që janë arsye që të shkatërrohen shoqëritë edhe të përfundojnë, mirë po jo vetëm njerëzit, mirë po e keqja kësaj është se kur Allahu Azza wa Jall me dënimin e tij, dhe më thonë, i ndëshkon ata që të meritojnë, më nuk i zgjedh a ka edhe të mirë mesin e tyre, po ndonjëherë afër të thatit djegët edhe i njomi, fatkesisht ndoshta jo vetëm njerëzit, po e pësojnë edhe kafsht, drunjët, edhe vendbanimet, shkako dhe arsyja e mëkateve të këtyre njerëzve. Allahu Azza wa Jall një jetë para këti që po flasim në sot, ka thonë: "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Nuk i dënojmë popujt dhe askënd, pa janë ngritur argumentin e pejgamberit, pa i dërguar profet, dëmon pejgamber, që t'jo prezentojnë mesajët e Allahot Azza wa Jall, e në qovë se ju vinë ato argumente dhe ato popuj, ata popuj vazhdojnë në kërënësin e tyre, atëherë pasën dëmë thonë dënimi. Mirë po, që është je e prerë, që nuk ka diskutim, se Allahu Azza wa Jall askënd nuk e dënon pa janë ngritur argumentin që mos me pas nesër arsye të Allahu Azza wa Jall me thonë nuk e dita, së më kë që u lajmë e kështu me radhë. E pas kësaj, Allahu Azza wa Jall të regon se faktikisht ka mundësi që të pasën dënimi, e dënimi është i qartë, dhe më thonë, mos përfidhja e urdhrave të atyre pejgamberve. Mirë po, djetarët kanë diskutu në lidhe me këta jetë konkretisht se për çka është qëllimi, se unë vetëm e përktheva një verzion se si e kanë komentuar djetarët këta jetë, edhe pse ka më te përsini mendim se çka është qëllimi për këta jetë. Kur dojmë me shkatru një popull, i afrohet, dhe me thonë, një popullit data, koha për më shkatru, për shkak të mëkateve tyre. Thot, i urdhrojmë parinë tyre me bo mirë. Ata për kundrazi bëjnë mëkate. Kjo është njëra për i komenteve, dhe me thonë, që e kanë thonë djetarët. Pra thjesht, Allahu Azza wa Jall, kur njerëzit fillojnë dhe zhytën në mëkate, ja u qenë edhe një mundësi
që me i këshilu për mbanjum mësimeve të pejgamberëve dhe urdhërve të Allahut Azza wa Jall. E paria e tyre vazhdojnë me vazën e vjetër, zhytën në mëkate, deri sa të vërtetohet fjala dhe vendimi se me të vërtet këta njerëz nuk e meritojnë shpëtimin, mirë po duhet më u dënuar. Edhe ajetet ngjashme ka edhe domethënë në vende të tjera të Kuranit, wa ma arsalna fi qaryatin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Edhe s'kemi dërguar në asnjë vend banim. Domthonë argumente e pejgamber vetëm se paria atyre s'kan thonë se jo ne mat që ju jeni dërguar, domethënë jeni pa besimtar. Pra thjesht i përgënjeshtrojmë ato argumente të cilat domethënë vijnë pejgamberit apo pasues e pejgamberëve. Pra thjesht vjen koha me i dënu, Allahu Azza wa Jalla ja kujton edhe një herë, sidomos Paris ata vazhdojnë mëkate. Pse po them Paris? Pse më të refiha është njerëz që kanë pushtet, cilët kanë pasuri, kanë autoritet dhe janë të përdalur me ndjemdhaj, që thjesht ashtu si që është pothuaj se natyra atyre vazhdimisht nuk i përfilin unat e Allahut Azza wa Jall. Mirë po, nuk është për qëllim se ja u kujtën Allahu Azza wa Jall Paris. I ka cekur Parin, mirë po edhe ata që janë qytetarë thjesht hinë në këtë urdhër, që keni kujdes për mbanjo dhe përfilni unat e Allahut dhe mësimet e pejgamberit. Mirë po i ka cek Parin se zakonisht këta njerëz të thjesht i kanë irnek e shembull këta njerëz të pasur, njerëz të autoritativ, njerëz me pushtet, e kështu me radhë, siç ka thënë Allahu Azza wa Jall, wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila. O Zot, nesër ditë të gjykimit, njerëz do të thonë ne kemi pasuar ata që kanë qenë të mëdhenj, njerëz me famë, me autoritet në mesin tonë edhe ne kanë domethënë devijuar. Pra thjesht i ka cekur thash Parin e pasur, autoritativ, me pushtet, për shkak se zakonisht njerëzit e thjesht shkojnë mas tyre. Ata që të krijojnë zakonisht opinionin në një shoqëri, çka me hunger, çka me pi, çka me vesh, qysh me bë punëve, zakonisht këta janë që udhëheqin, sidomos kur zbuten argumentet edhe dobësohen argumentet fetare edhe të pasuesve të pejgamberëve dhe mbijen ndikimi i tyre, atëherë aktivizohen këta edhe këta e marrin domethënë atë komunën edhe i prin shoqëritë. Kjo është njëra prej arsyeve pse i ka cekur Parin. Arsyeja tjetër thashë është se zakonisht njerëz të tillë, që të kanë parë, e pasuri, e kanë pushtet autoritet, janë të prirur me konë të përdalur, edhe do më thonë mësë përfils dhe imësimeve të Kuranit dhe marë rallë prej tyre gjanë njëre që është do më thonë i afruar, i përullur dhe i nështruar mësimeve të pejgamberve dhe urdhave të Allahut Azza wa Jall. Kjo është njëra pej komenteve të Kuranit që i kanë thonë këti kajete kuranore. Argument tjetër ka thonë djetarët është se kur Allahu Azza wa Jall dënë me shkatru një ven, ja u qënë odhëhecët zulumqar të cëtë të bojnë zulum, dhe sa të mushët që i themë një kupa, edhe thjeshtë realizohet vendimi Allahu që tash ma nuk ka vend për me shtyje dënimin Allahu Azza wa Jall. Apo koment tjetër që i kanë thonë djetarët është se kur Allahu Azza wa Jall dënë me shkatru një vend, se thjesht nuk po i përfilin një emrat dhe udat e Allahu Azza wa Jall, shumohen njerës të këqi, shumohen mëkatarët, e pas kësaj pasën dënimi Allahu Azza wa Jall, pikrisht si që ka orë në prajetët thashtë tjera, u të teku fitnet e letu si ben në ledhine dhalemu minkum khasa, ka orë në jetë kuranur, surë të lënë falë,
keni frikë një dënimit që nuk i godet vetëm ata që të bojnë zullum në mënyrë konkrete. Mirë po dënimi Allahut Azza wa Jalla është gjithë përfshirës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është çuar në mëngjes, tregon një epigrafe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka pasur në Zeinab bin Jahsh, thotë rasul pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wailu lil arab min sharrin qad iqtarab, mirë për arabët për një domethënë sherr që po afrohet. Përmend arabët e ka pasur për qëllim këtë domon njerëzimin, mirë për ta çfarë sherrë po afrohet, thotë sot u hap prej hendekut që i pengon i e gjugjin dhe me e gjugjin me dalë sa kjo vrim. E kërë ka dëgju se pejgamberi sa sim po folën dhe më thonë dhe po të rjek vrejten në këtë formë të rështushme, i thëtë Zejnebja radiallahu talanha, ja Rasulallah, e nuhleku e finë salihun, a këna mu shkatru e ka mesin ton njerëz të mirë, ka thonë naam, i dhe këthur e lëkëbeth, po kur në më thonë e mira e keqa, jam unë të mirës. Gjendje fatkeqësisht që po e përjetojmë, në më thonë jo vetëm në këtë qoqëri, po ndoshta edhe në tërë kontinentin në formë globale, kur e keqa realisht është dominante. Mirë po ka edhe një koment tjetër, ata kanë thonë se nuk është për qëllim dhe më thonë se Allahu Azza wa Jalla ka urdhëruar njerëzit që t'i përmbahen emrave dhe urdhrave të tij, mirë po është për qëllim me tregu një realitet që realisht ndodh para se me i shkatru Zotin në vend. Pra thjesht, Allahu Azza wa Jalla ja u qelë dynjan, ju e pasuri, ju e për të mirë në kësaj dynjaj që zakonisht është shtirë me i menegju, e njerëzit zhytën në mëkate, edhe thjesht me kërënitësin e tyre, vetëm se meritojnë dënimin e Allahut Azze vë Gjell. Si dhe që tjetë, mendimi pari, dyti, treti, katërti, a i ka urdhru Allahu Azze vë Gjell parin dhe pasus të tyre që me bo mirë, ata e kënë këndërshtu. Apo Allahu Azze vë Gjell, kërë ojën pje kushtet që mu dënu një popull, i ka shumë njës të këqi, apo kërë ojën pje kushtet me dënu një popull, realisht ja u ka qelë dynjan edhe me ndodh aje që ndodhën e njerëzit në gjithët më kate, apo ka ardhë udhëni dhe koha mu dënu një popol e Allahu Azza wa Jalla ju ka qu njerëz zullumqar, që thjesht mu e mush kupa me më kate dhe zullum të tyre, faktikisht emrusi përbashkët i gjithë kësaj është fefese ku fiha, kanë bërë më kate në ato vendbanime dhe me këtë e kanë mëretu dënimin e Allahut Azza wa Jalla. Vetëm më u këthyje me lexu Kur'anin si përfaqësisht, heq ndështë më mësë me hi shumë detaje, me i pa popujt për cilët ka folë Allahu Azza wa Jalla në Kur'an. Qoftë popullin e Nuhit, qoftë popullin e Hudit, Salihut, Shuajbit, Lutit, ne vetëm e të regum dhe më thonë, në gjatë në kaluar popën e lutët dhe mëkatën e tyre, e që Allahu Azza wa Jalla ka shkatruar ata dhe vendbanimet e tyre, e që Shuajbit për shak dëllëvereve dhe mëshë të blerje, ata tjerë dhe më thonë që se kanë pasuar pejgamberin, ata tjerë cilë dhe kanë adhuruar dikën tjetër, e që realisht kur t'i këqysh njën nga një këto mëkate, e ka dënuar dikën për shak se ka adhuruar dikën tjetër, e ka adhuruar dikën tjetër për vetë Zotit. Dikush ka bëhë tratisht që të blerje, dikush ka bëhë imoralitet. Se cilin popull e ka dënu për një mëkat që e ka cekë Allah Azza wa Jalla. A me i marë, me i këshyrë që to mëkat e gatit gjithat të bashkuara gjinën të na. Ka njerë që zbesojnë zëtë heq, jenë ateista, agnostik, adhrojnë gurin, drunin e kështë në maradhë. Ska mëkat që e ka njoft njerëzia, vetëm që nuk bëhë në kohën tonë, qoftë kamatë, qoftë dollaverën shëtëblerje, qoftë vjedhje, qoftë gënjeshtër, qoftë imoralitet, bile thash jakin e të i kalu kohëve të më pashme se realisht më katët jemi dujtë zyrtarizu, se deri, dhe më thonë, kohët tashme, vënshme, zakonisht më katët jenë lëgajtë si më katët, tash jo, më katët është une që e tërhiku vretin dhe i më katët, nga rësa ajë cilë është dubo më katë, ajë e që të, dhe më thonë, bolha për del, s'ka fare turp, edhe me ndonë se to është bo mirë. Thjesht, tash në qofë se Allahu Azza wa Jalla ka dënu popujt caktuar për një mëkat, atër si që ndronë
puna e shoqërive tona, kura lesh gati gjitha këto mëkate në paket gjinin pothuajnë se shumicën shoqërive globale, përveç në disa vende ku Allahu Azzevgjell dhe më thonë ka dashë në mëshirën e tina me i rujt. Mirë po, aja që leve në të rjek vrejtjen, është se nuk duhet kur më knasë njëri me thonë se unë jam mirë, elhamdulillah me ozum, po falna, po agjeroj, nga se dënimi Allahot, kur vije nuk zgjedh në qofë se keqja e mund të mirën. E ja mund në keqja të mirës, kur ne të mirë të heshtim dhe të keqës dhe jalëshojmë udhën. Kur e keqja nuk ka dominu në dhe të mirës, vetëm se kur të mirë të kanë heshtë dhe ja kanë shu udhën asojna. Edhe se kanë posë vullnetin, dhe më thonë me reaguë edhe me të rjekë vrejtjen. Pro thjeshtë kërkush më së mendon edhe me thonë se, alhamdulillah, unë jam ullëzum, unë jam i sigurt për këqyri shpinë tem, hallet e mija, nga se gjithë e kemi një fatë. Shoqërit nuk ndahen në shtëpia. Shoqërit që shka orë në hadithën e pejgamberit, sa sërëm si shembulli atyre që janë të hypo një anije. Thot pejgamberit, sa sërëm janë disa poshtë e disa lartë. Këta që janë poshtë dalin lartë me marë ujë. Mirë po thot me i shku menja, këtynëve që ajo është poshtë, me thonë edhe në qka, na po dalim e po lodhëm edhe pishpëqetsojmë ata naltë të marë ujë në dete. A ka mundësi të e qelëm një vrim që të poshtë? Thonë qovë se së të reagojnë edhe këta që janë naltë. Kanë mu fundosë këta që janë poshtë edhe fundosën këta që janë naltë edhe krejtania, nga se fatë është i përbashtë. Shoqëritjen të tila, Allah Azzevjel kalon, që thjeshtë qovë se jetojmë një vend, e mirën edhe keqen e dojmë zbashko. Mirë po në qovë se ne të mirë të heshtëm, në shojmë udhë edhe nuk të rekëm ndaj të keqes. E ata bohen shumë, e ata qelen anijen edhe e gjbirojnë poshtë. Ata kanë me fundos vetën edhe kanë me na fundos edhe neve. Pra, nuk është pyetje ma thash me shpëtu vetën, mirë po realisht qovë se nuk e kemë dert në shoqërisë, nuk kemë arritur asë me shpëtu vetën, e thëtë fë haqqa lejha l'kavlu fë dëmërnaha të dhmira, e i vjen koha vendimit Allahu Azzevgjell, e Allahu Azzevgjell e shkatran gjdo gjë. Thash, jo vetëm ma njerëz, mirë po, kur vjen kësi dënimi gjithë përfshirës, aty shkatruan edhe njerëzit, edhe në vendbanimet, edhe pësojnë kafshët, edhe druni, edhe guri, për shkak të mëkateve të insanit. Pra thjesht me të regu se mës me ndën që po shpëton dikosh, se le që jo njerëz, po adhe shërën edhe vendbanimet kanë mjau po mëkateve njerëzve, e mës me ndën kush që kom shpëtu prej këti dënimi. Me përfundua, dhe më thonë, dhe mës me zgjatë, dhe më thonë shumë, është një qështje që e cekon djetarët, se dikush e keq kupton këta jetë, kur dënë Allahu me shkatru një popull, i ordhërën parinë një vendi me bo mëkate, qështu të kanë kuptuar. E që nuk është kjo qëllimja jetet nga se Allahu Azzevgjell nuk ordhërën në të keqe. Allahu Azzevgjell kur nuk ka thirë më bo keq. As keq shka i bon individit, as shka i bon familjes, as shka i bon shoqërisë. Pam varsisht se shumë njerëz pretendojnë edhe janë veshën Allahu Azzevgjell disa të këshia. Rasi konkret Allahu Azzevgjell ka cekur për Kurejshitët, wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha, dhe kur bojnë ndonjë immoralitet thonin se ne kemi gjetur prindit ton të bëni gjatë till dhe Zoti na ka urdhëruar me të. Allahu Azzevgjell ju ka demantuar këtë çështje dhe ju ka thonë kul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Thuaj të Muhammed se Allahu Azzevgjell kur nuk urdhëran diçka që është të keqe i moralitet, apo thuni për Allahu Azzevgjell atë që nuk kene dije. Por një çështje duhet me pas qartë, pavarësisht se ka mundësi dikush me keq kuptue këtë ajet, apo dikush tjetër me interpretue mëkatet e tij, apo keq kuptimet e tij e me anvesh Zotit.
duhet me pas qartë çdo kush, që Allahu Azza wa Jall nuk urdhëron të keqe, nuk urdhëron diçka që është imorale, nuk urdhëron diçka që është dëm të njerëzve, po thëmë dëm të njerëzve se në herë dikush e kuptan edhe dënimin që i bëhet vjedhësit është dëm, po është dëm dhe më thonë i lokalizuar që është dobi shoqërisë. Mirë po dëm që i bën dobi e dëm shoqërisë në formë përgjithshme, e keqe të përgjithshme, nuk urdhëron Allahu Azza wa Jall me një që të tillë. Edhe e çështja e fundit, thojnë dietarët, kjo paralajmërimi i fundit që Allahu Azza wa Jall kur thjesht njerëzit mushën kusure edhe ju afrohet e gjeli për me u shkatru. Allahu Azza wa Jall i urdhëron, Allahu Azza wa Jall i përkujton që keni kujdes, e kjo është përkujtimi dhe paralajmërimi i fundit se dënimi, dhe më thonë, ku me ardhë edhe kur vjen dënimi, mos keni me pas nese të arsyje të Allahu Azza wa Jall me thonë se në dënove paralajmëruar, se veç fillim të ligjëratës e thash, o me kunna muadhibine hëtta në ba'tha rasula, Allahu Azza wa Jall ka thonë dhe nuk e dënoj maskën për deri sa mos dërgojmë të dërguar dhe pejgamber, ka folur për misionin e pejgamberve, ka thonë rusulen mubashirin ve mundhirin lalla yakun lin nas an allah hujjatun ba'd ar-rusul, pejgamberët i kemi dërguar si përgëzues dhe tërheqvërejtjes që mos me pas njerëzit argument pas dërgimit të pejgamberëve. Pra thjesht edhe për alajmërimin e fundit që ja bën Allahu Azza wa Jall, një popull i cili faktikisht mushet kusure, edhe i afrohet e gjeli dhe i afrohet data për me u dënu. Prapë Allah Azza wa Jall me mëshirën e ti, ja u tërheq vërejtjen, e i urdhëron për të mirë, dhe i risa ata edhe herët dëshmojnë, vërtetojnë, atë që është në dijen para prakët Allah Azza wa Jall, se të tillët nuk e meritojnë faljen dhe mëshirën e Allah Azza wa Jall, mirë po dënimin e ti, e lusim Allah Azza wa Jall që mës të jemë prej tyre, e lusim Allah Azza wa Jall mës jetojmë shoqëritë të tilla, në të cënë dominën e keqja e mëkatët të cilat e të rjekon hidrimin e Allahu Azza wa Jall, e cili hidrim kur vije nuk zedh ma se cilë është vetëm zullëmqari e me denu, mirë po dënimi e ti është gjithë përfshërës, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu sallam ala nabijina Muhammed.